Për Petrikën ja qi motrë më të bukur ditën, o pidh motre, o të shifsha familjen. Ti motra ime, ata që të bëjnë këto gjeste, sekond bëj bllok. Në rregull. Ma jep mua adresën atit motër që ma kalon që të ndëme mua, se do ta gjej unë atë me anë të satelitit. Edhe kam për t'ja shi atë motrën aty. Ta të diamanti të do të shi motrën të që ke zënë ka zënë emrin Petrikës. Ulu aty. Ka shah njeri Petrikën me emrin ase. Kush është ai? Je në shima atë motrën, e ke një mendje. Atë mere vesh ti. Do të vini. Ha? Po ku është t'ja shi atë motrën, shi ose e ka marrë. E, ti do futesh me mua live dhe për çdo gjë do më thosh mua. Për atja e ngrihet gjithë Athina në këmbë. Unë e kam vlla. Ti e di shumë mirë që unë e kam vlla. Tani vajta se isha te avokati sot. Edhe po bëjmë çmos ta nxjerrim tani afër, se kemi gjyqin. Pe zgjedhja. E kupton? Edhe do ta nxjerr. Se nga i jam këtu në Athinë, unë, e kupton? Ti mos u mërzit, po ke nevojë për një lek për një gjë, më thuaj, ti çoj me kështu, me autobusa, me Western Union, me çfarë duash. Më shkruaj në privat, mos të vi zor për një pa lek. Po ngele pa lek, më shkruaj sa herë. E, se e kam unë llogarin aty, se s'di gjendi. E, mori, o vlla, shi që kam thënë, ta vënë emrin e... Po kush është? Po e ka sharë, vlla, me emrin e tij e ka sharë atë. Mirë atë, po pse s'del me fytyrë ata? Po dile të qifsha motrën, të qifsha fisin. Ti që ke sharë vllan tim, me emrin Luciano, me emrin Luciano ti motër qirë, të zhduket familja, fisi, Nëse je ti. Ti je nga këta burra që shan me adresën ose me emrin e vllajt tim. Ai emër është i paprekshëm, o të qifsha motrën. Ai është emri i mbretit ton. Po një ulu me. Për ata unë të shi motrën ty, o pjesë motra që ve emrin e E, të kesh kujdes dhe ti. Kush të bën këto intriga edhe të përmend këto gjëra, do më shkruash mua me një ti numrin tim e ke të WhatsAppit. Edhe për çdo gjë unë të kam thënë që më me atë tekon do ta kap unë nesër do ta do t'ja shqyej vesht. Mos u merr shumë. Po të kacmoj ai, vetë unë tani jam marrë me Benz e me tëra çaka. Se kështu xhaket po kërkoj unë, kështu varse, ta var xhaketën. Se jam bërë gati tani. Ta qua qi mota tërve. Ta që të ben këtu si të bukur e si të zgjuar. Se po të jenë njerëz tamam, të respektojnë për atë që je, jo të ben bla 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 kot, e të ofendojnë e besi je. Ik tani se nesër do vete çik takim unë aty. Kam takim, e, do vete t'i çoj ca gjëra. Edhe Mira. Avokati më tha do ta nxjerrim, më tha. Ikë, mos u mërzit. Sa? Mos u mërzit. Hajt. Hajt për qafoj vllai dhe ti është mirë, të fala be mamit. Edhe shkruaj për çdo gjë. I vjen zore gjuna. Tjere të qipsha motën që më zë emrin e vllajt tim. Ta qi motën unë për atë. Të ekzekutoj e pjetë motre. Këtë kap, ja qi motën. Po flet familjen. Vras për atë njeri. O më të qirë. Ku ka djalë më të mirë në Athinë se Petrika nga Tirana, o më të qirë. I kanë ndihmuar.